Lëm toksike janë zbuluar pak kohë më parë në një sër produktesh të ëmbla të cilat i përkasin kompanive të mëdha. Alarmi u dha fillimisht nga autoritetet e kontrollit ushqimor në Francë dhe Belgjikë dhe ushtri më pas edhe në vende të tjera. Këto produkte tashmë janë hequr nga tregjet evropiane. Por në Shqipëri çfarë po ndodh? Ditën e sotme një konsumator ka dërguar këtë video për redaksisë të televizionit Adrianet, e cila tregon se këto produkte të ndaluara tregtohen pas një problem në marketet tona. Bëhet fjalë për një pikë të njohur që ushtron aktivitetin në lagjen nr. 4 të qytetit bregdetar, saktësisht i shqetësuar konsumatori. Ndërkaq, autoriteti kombëtar i ushqimit deklaroi se janë njoftuar të gjithë distributorët të tërheqin nga tregu ato produkte që janë në listën e ndaluar. AKU bën me dije se janë urdhëruar të tërhiqen ato produkte që shfaqin problematik nga linja e prodhimit, ku deri tani janë hequr 2 lote makullore dhe 2 me çokoladë. Megjithatë, konsumatori shqiptar nuk është vënë në dieni në kohën e duhur për sëritë e produkteve që janë të ndaluara gjatë kësaj kohe, ndërkohë që edhe sot ato vijojnë të jenë në treg.